Thank you very much for this meeting. Thank you. Presidentët e Polonisë dhe vendeve baltike vizituan të mërkurën qytetin Ukrainës të Borodiankës, jo shumë larg Kievit, me presidentin lituanez Gitanas Nauseda, që thanë se kishte parë dhimbje dhe vuajtje në Ukrainë. Deepest respect. Është vështirë të besohet se mizori të tilla lufte do të shiheshin në shekullin e 21 në Evropë. Por ky është një realitet. Kjo është një luftë që ne duhet ta fitojmë. Vendi është mbushur me dhimbje dhe vuajtje. Ukrainësit janë vrarë dhe torturuar, dhe shtëpitë e tyre apo infrastruktura civile është bombarduar. Polonia kishte njoftuar më herët se Nauseda dhe shefat e tjerë të shteteve, presidenti polak Andrzej Duda, ai i Estonisë, Aleš Karis dhe i Letonisë, Agils Levits, ishin takuar në qytetin polak Rzeszów, afër kufirit me Ukrainën, e që atje kishte nisur udhtimin me trendrit Kievit. Zyra e presidentit polak më pas publikoi një foto të takimit me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky. Vendet tona po tregojnë mbështetje për Ukrainën dhe presidentin Zelensky, shkroi në Twitter Jakub Kumoc, një këshilltar i presidentit polak. Për javë të tëra zyrtarët perëndimor dhe Ukrainas kanë thënë se ka prova në rritje për ato që ata i quajnë mizori sistematike dhe krime lufte që po kryhen nga forcat ruse që tërhiqen nga pjesë të Ukrainës veriore. Presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier vizitoi Polonin të martën dhe tha se ai kishte planifikuar të shkonte në Ukrainë, por u refuzua. Unë isha i përgatitur për këtë, por me sa duket nuk isha i dëshiruar në Kiev, tha ai. Steinmeier, ish ministri jashtëm i vendit, po përballet me kritika në Gjermani dhe jashtë saj për vitet e gjata të politikës së tij të ngrohtë me Moskën, për çka i ka pranuar së fundmi se ka gabuar.